Shumë për diskutuar kam përshtypjen Graciano. Shumë deklarata kishte dhënë te klipit. Unë nuk thash asi që më pak, asi që më shumë çfarë tha Yuri rrethës tjetër. Okej, kjo është e folur e maskës. Do t'i lutesha juristë të na japi një vlerësim. Ta nisim nga Fredi. Tani, lidhje me atë që tha Graciano, është e vërtet kjo që pohoj tash në fund që nuk bëri deklarata për sërit atë që kemi thënë neve. Mu edhe të tjerëve, bashkë me Julin, në bëtë qepi që në një gjojnë me kujdes. Edhe, këtu, kjo është gjithë shka pozitive. Në lidhje me kërcimin, ajo që është për të nënvizu është që Graciano dhe Aulona ja komplikun jetën vetës mjaftë. Në këtë kuptim janë për të përgëzu, kjo është aspekti pozitiv, e numëri ishte shumë i këndshëm edhe i bukur. Faleminderit. Komplimenta. Emma? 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 Më vjen shumë mirë që sisht në përshëndetëm apo në perifrazuan në video, tani nuk i kemi asë për balë, dhe më vjen shumë mirë për këtë, se do të thotë shumë për mua. Prandaj si janë këtu ata, prandaj si janë këtu. Se bisha ka... Nuk është lidhje jonë, është një gjë produksion. E di. Mos u shfajso, Graciano, mos u shfajso. Po bisha ka... Ska problem, Graciano. Pra notë vërdetën, Graciano, së dojtë për balëshe, e dy ditë që e thua këtë gjësit ja bëjmë, thash qa thash, e morën kamerat, tani jam pishman. A më Fredi, unë po flasë. Ema, nuk është zërë. Ju kështë zërë. Ja që u që ka gërudit. Më falë, shpjegova diçka. Unë mendoj ashtu si Fredi që numri ishte shumë i mirë, edhe Aulona ka bërë një kapërcim më tepër, edhe pse po të mos kishte bërë të gjitha sfidat e tjerë, sfidat si me pa djeshka, ashtu në raport me partnerin, ndoshta do të kisha dhe ndonjë vrejtje, por me qënë se sfidat i qojtë dherin fund të vrejtje, po nuk po i them. E rëndësishme është që komunikoj shumë më mirë se era tjetër, si artiste. Unë zdo isha dakord, për i bje shumë shkurë se më ndërpresin fjallën. Zdo isha dakord me aqë krumë kohë këtë gjatë në raport me Litari, por me qënë se finalja e justifikoj dhe atë kohë humbje që kishte Litari nga në artistike, është në regu. Falem deri, Tema. Isha vam ka kuptu, Graciano. Juli. Po, shiko, unë... Komplimente për zgjedhjen muzikore apo filmin, sepse unë ndjehem kështu sikur po ma marrin kalon nga brenda për shkak se ky është një nga filmat e mi të preferuar, edhe Jim Carrey është aktori im i preferuar i komedisë. Mirpo ndryshe nga filmat e Jim Carrey, që është Jim Carrey në qendër të filmit dhe bën çdo gjë vetë dhe janë ca të tjerë atje që luajnë bashkë me të, Aulona nuk ishte ca të tjerë, ishte e barabartë në kërcim dhe mendoj se kanë dhuruar një performancë shumë të mirë. Faleminderit. Ilir? Po, në bjën kesh, po nuk jam dakord as me Fredin, as me Emën e tjere tjere. As me tjere. Dhe, mendoj që Aulona akoma nuk ka kuptuar që duhet, roli që duhet realizon të ishte roli një balerine samba dhe ju i palmës. Ishte salsa në fakt. Salsa? Salsa, po. Salsa. Samba. Ne këtu e kemi, unë provat dje nuk i kam parë. Ne e kemi samba. Dhe ne këtu e kemi samba. Ndo është ta... Ose është bërga 3, është salsa. Atje, në qovë se keni kërtyrin një tjetër. E kam shkruar dhe në Instagram si prov. Oke, dakord. Ka kërtyrin një tjetër. Laptu se s'ka lidhje fare me stilin. Por, qovë samba, qovë salsa, unë të pash shumë të ngurt dhe ndryshë nga që ka 3 tjerë thonë, mendoj që kishe shumë mundësi të bëja të kapërcimin e kualitetit, sepse stili latino-amerikan ty duhet shkonte më shumë, se sa disa personajeve tjerë që janë ngarë, dhe të gjeta me fjallë në këtë gjithë të performansë shumë të ngurt, sidomos përse i përket lëvizjes Belit, mendoj që Graciano duhet kishte bërë një punë më të thellë përse i përket... Gjo, Ilir, mund të replikoj para. Për të mbaroj konceptin, dhe pastaj vazhdo. Kështu që pash një Aulon të ngurt.
Do me thënë të thuash të gjith, se ti e më falë, sepse nuk po mundem do të të lejoj të flasësh më. Të thuash le... për Aulonën që ishte një palmë, për ty si profesionist është turp. Realisht. Okay. Dhe duhet, realisht, nuk e di kur ta shohësh veten, dhe të shohësh fjalë çfarë ke thënë, janë të pasuportueshme për mendimin tim. Po nxitohesh shumë. Jo, absolutisht fare. Ajo që duhet bësh, duhet kishe punuar me partneren përsa i përket lëvizjes së trupit në përgjithësi dhe duke filluar që nga belje deri te rrotullimet, ajo ka vështirësi shumë të mëdha komunikimi me ty si partner. Kështu që videon shikoje ti, analizoje me shumë kthjelltësi nesër pas nesër dhe gjithë javët në vijim, qose do arrish të shkosh më tutje dhe kaq kisha, kështu që shumë pantomim dhe pa kërcim pash nga ana e kësaj salse, në që se të da qua salse, qua e salse. Me një thatë, po, unë mendoj që profesionistët duhet të jenë pak kujdesshëm në mënyrën se si flasin për me bashkëpunu me njëri tjetërin që ta bëjmë spektaklin sa më të mire. Tek e fundit, jemi edhe shëmbull për ata që në shikojnë televizion. Boll ka parlamenti fyerje edhe gjëra personale. Këtu flitet për atë që ne shohim edhe gjykim profesional. Pastaj mos kalim gjëra personale, se nuk është hera e parë, se për mendimin tim, nuk është, as nuk i shkon për shtatë formatit, edhe... Jo, po me dhira nuk i shkon shtatë, për shtatë një profesionisti, më thot mua të kesh tur për atë që them. Brënda, brënda modestisë, që me lejon mosha... Të thua që Aulona ishte një palë, nuk e di do me thënë që funksionit pa pan pas ka palma. Atër ti thua ja Aulonës atë që ke qështë ti. Jo, dhe të thua që duhet punoj më shumë, kush tekstualisht, kush konkretisht, të bërë... Duhet kesh pak më... Po jo, realisht, Aulona është për aime. Më mas në të folurin me mua. Po si e ti ngarë, ti mund mos jesh dakord, por gje formën e folurin, gje që kisha t'ja thash, t'ja thash. Êshtë Aulona në garë, nuk je ti në garë. Edhe punën që duhet bëj Graciano, ja thash. Ilirin. Shtu që unë barova... Natyrisht se shë lehtë, dëgjosh kritika, por... Ma pa fyërje, se s'po ju fyë njeri. Për më tepër që kemi shëmbull për ata që na shohin dhe ka dhe shumë. Mua më bëri përshtyve vetëm një gjë, sepse deri jam në kaluar ne të dyshëm ata që kishim shumë kimie dhe ndërkohë që tani Iliri tha, duhet punosh më shumë me. Ta shpjegova pse? Me kimin, me Graciano, jo, jo, tani nëse e ke qenë fillim. Kimi. Në marrëdhënie, nuk patë marrëdhënie, thënë. Kimia është feeling mes dy partnerëve. Unë ti specifikova shumë qartë kush ishin gabimet e tua. Ti nëse si VIP ngar që je me partnerin tënd profesionist, doni ti merrni për bazë ato që thash dhe ti merrni si këshilla për të përmirësuar, okay. Nëse s'doni, pa çifat, kaq kisha.